Rikthehen mundësitë për të studuar në shkollat më të mira jashtë Shqipërisë. If you're looking to go to study abroad, if you want to do medicine, a jeni të interesuar për të studiuar në Mbretërinë e Bashkuar ose në Amerikë, po mendoni të studioni mjeksi, biznes, inxhinieri, arkitekturë ose ekonomi, dëshironi të studioni në Oxford, Cambridge, Harvard apo MIT? Tek kolegjet KEC, ne ju ndihmojmë që të arrini ëndrat tuaja. Ne kemi shkolla në Mbretërinë e Bashkuar në Cambridge, Londër, Canterbury, si dhe në Boston dhe në Amerikë. London, Canterbury in the UK and in Boston in the USA. Aldo Gurdani është një prej studentëve shqiptar që ka përjetuar këtë eksperiencë të suksesshme, siç thot ai. Është vërtet një kënaqësi të rikthehem në Shqipëri si përfaqësues i kolegjeve KEC. Mbasi kam mbaruar studimet e mia aty vitin e parë me rezultate të shkoqyra në programin A-Level. Ky është viti më i suksesshëm për studentët tan në historinë tonë 7 vjeçare si shkollë. 96% të studentëve tonë morën rezultatet A me yll B, gjë që na renditi në vendin e dytë në Mbretërinë e Bashkuar për rezultatet në programin A-Level. Si gjithmonë, ne jemi rikthyer në Shqipëri për të ofruar bursa deri në 50% për studentët shqiptar. Jo vetëm mundësi studimi, por dhe çmime të arsyeshme. International Education Group në bashkëpunim me Cambridge Education Group ofron bursa studimi deri në 50% të vlerës për studentët shqiptar që kanë rezultate shumë të mira në mësime dhe një nivel shumë të mirë të gjuhës angleze. Cambridge Education Group ofron programe për të rinj nga mosha 14 deri në 18 vjeç, kryesisht GCSE, EA level dhe IB që është International Baccalaureate. Kjo e premte është dita e takimeve me përfaqësuesit e shkollave më të mira në Mbretërinë e Bashkuar dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.